Valentina Pistoli është arkitekti e parë shqiptare lindur në Korç. Ajo ka kryer shkollimin në Universitetin e Sofjes duke studiuar arkitektur dhe ka diplomuar në vitin 1952. Në vitin 1957, Pistoli dha idet për të gjithë kompleksin e kodrave të liçenit, si dhe veprat e artit në të. Projekti u ndoq nga një grup inxhinierësh bulgar të kryesuar nga arkitekt Zheko Zhikov në vitin 1961. Ajo ka qenë në mesin e grupit që projektoi 15 katëshin Hotel Tirana, e cila ka qenë ndërtesa më e lartë në Shqipëri për shumë vite me radhë. Gjatë karrierës së saj si arkitekte, ajo ka projektuar disa komplekse rezidenciale në Korç, Vlorë, Elbasan, hotele në Kukës, Elbasan, Himar, Durrës dhe Teatrin e Krujës e të tjerë. Duke arritur kulmin e suksesit me projektimin e Hotel Tirana, ajo dha gjithashtu një kontribut të rëndësishëm në arsim, duke punuar si pedagoge në kohë të pjesshme në arkitektur në Fakultetin e Inxhinierisë në Universitetin Politeknik të Tiranës. Pistoli u dallua për shkak të një mënyre të re të arkitekturës së të menduarit bazuar në logjikë dhe liri, edhe pse kufijtë materiale dhe estetike u caktuan dhe diktuan nga regjimi komunistë.